6 këshilla për parandalimin e dhimbjes së shpatullave. Dhimbja e shpatullave është e pakëndshme dhe mund të jetë shumë e rrezikshme. Ja 6 këshilla që do t'ju ndihmojnë të parandaloni dëmtimin e shpatullave tuaja nëse i praktikoni me kujdes. Punoni si duhet. Nëse punoni si duhet me shpatulla, duke pasur kujdes që të mos i stresoni ato, mund të ndërtoni shpatulla më të forta, të cilat të jenë më të afta të përballojnë stresin. Kjo do t'i bëjë shpatullat tuaja më pak të ndjeshme ndaj dëmtimit. Shpatullat tuaja kanë tre grupe kryesore të muskujve. Deltoidet. Deltoidet anteriale janë ato në pjesën e përparme dhe ato përdoren kur shtypni lart. Deltoidet mediale ose anësore janë në mes. Dhe në fund, deltoidet e tua të pasme janë në pjesën e pasme. Duke ditur këtë është një ide e mirë të përfshini një larmi ushqimesh në stërvitjen tuaj të shpatullave duke filluar nga shtypi sipërm. Keni kujdes që të mos mbi ngarkoni veten në fillim. Bëni atë që mund të bëhet pa i shkaktuar vetes dhimbje dhe duke dëmtuar muskulin tuaj. Kushtojini vëmendje të kujdesshme trupit tuaj. Është një ide e mirë të kushtoni vëmendje të kujdesshme trupit tuaj dhe të përpiqeni të merrni mënyrat me të cilat mund të lodheni ose të stresoni shpatullën tuaj. Nëse mbani shumë peshë në shpinë gjatë ditës, ka të ngjarë të keni disa dhimbje me shpatullat dhe ndoshta edhe shpinën. Si është qëndrimi juaj? Në shumë raste dhimbja e shpatullave lidhet me problemet e sjelljes. Kontrolloni pozicionin e tavolinës tuaj për të parë nëse po kontribuon në sjellje të keqe. Bisedat e gjata në telefon. Një gjë tjetër që mund të kontribuojë në dhimbjen e shpatullave është të flasësh shumë në telefon. Njerëzit që e bëjnë këtë nga ndonjëherë përfundojnë me dhimbje tek shpatullat. Qëndrimi gjatë në një pozicion. Marrja e pushimeve për shëtitje të shkurtra duhet të jetë një zakon i rregullt. Mos u ul dhe as të qëndrosh në tryezën tënde tërë ditën. Do të jesh shumë i palëvizshëm dhe kjo mund të çojë në dhimbje të shpatullave për shkak të mosveprimit. Mos keni frikë të kërkoni ndihmë. Kërkesa për ndihmë mund të jetë e vështirë për njerëzit që janë të vetbesueshëm dhe shumë kompetent. Lëndimet e shpatullave nuk kanë asgjë për tu marrë lehtë. Nëse ngrini shumë peshë në punë, është më mirë të ndaloni sesa të rrezikoni një dëmtim të konsiderueshëm më vonë.